Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Krenare për ty, Bora Zemani i bë dedikimin e ëmbël Donaldit. Tashmë u bë pak po që kur Bora dhe Donaldi kanë pranuar publikisht bashkimin e tyre dhe dihet se vazhdojnë të postojnë foto dhe video të njëri tjetrit në rrjetet sociale. Së fundmi, Donaldi është angazhuar në një fushat tjetër përveç aktrimit, moderimit apo muzikës. Kohët e fundit është angazhuar në arkitektur, gjithë të cilën Bora e zbuloi si sekret të tij në puntatën e parë të Mulur të Flas. Me sa duke, Donaldi ka arritur që të realizoj një nga ëndrat e tij në karrierë dhe për këtë Bora nuk ka nguruar që t'i japë mbështetjen e saj publikisht e të tregoj se është shumë krenare për të. Krenare për ty, ka shkruar Bora për Donaldin. Nga ana tjetër, ashtu si çdo mbrëmje, suporti nga ndjekësit për Borën nuk ka munguar as mbrëmjen e djeshme, pasi adhuruesit janë kujdesur që përpara fillimit të spektaklit ta përkrahin dhe t'i japin mbështetjen e tyre. Këtë ne ka zbuluar vet Bora me anë të një Insta story, ku ka postuar një buqet me lule dhe një letër shumë motivuese për të. Në postim, Bora shprehet gjithashtu falënderues ndaj ndjekësve të saj.